Al Vastore. Për të ndjekur historitë më të reja, bëjeni kanalen subscribe. Përshëndetje. Këto po lexoj veçnuset duke i përqesh vjerrat. Kurse on po shpalosi një histori tjetër. Jam bukur i moshuar. Dhe tash i ndar nga ishgruaja. Pas disa vite dhe martes, dhe disa vjet i ndaj. Ama jo, burri fort, me i ba diçka keq. Por nga ishgruaja, edhe në gjom, kur kara e kam përcjell, mos paharran me marrë frym. E kom pas vjehrën dalën dyshe. Me po nga jashtë, zhë njëri që ka lëjke afer, kish lakmi me pas. Ndoshta, për naj dit, se edhe ajo ka qenë e ndarë, për e pamartuar, ama për burra që kam dëgju nga tjerët, s'ka jetë. Bile, sa ishat e familja tyre, disa më thëshin, e ka pas radhën duke prit, deri në fund, sa kakot. Shumë kam pa e mës pak shama. Zër ish me në dëgju, non e bi duke bisedu, jo për gjallni, po për dashni. Cila ma shumë, ka provu vurrat me ndru. Jam djallë hajlaz. Doli në atë ko, aparat digital me USB dhe mëshe me mshef gjithandej. Për shumë i lirë, unë e bleva sa isha i martum. Dhe me gru, sepse ishin dalë disa fotografi në për internet të ishgrues, duke u puth me do tjerë, po thash loj ka qenë ose montaj. Ashtë me ndajsha onë. Por ditën që unë i pasha të fëta, i shkruaja, e kishte marrë vajzen e djalin nga shkolla, dhe disa batanije dimre, pasi bura ishte 10-20 cm në rrugë. Ajo kishte dalë me makinë të verës. Ju pëtni ku e dita onë se ka i gruja. E kishte shënu një letër me disa fjalë. Në emrin tem e kam ba një gabim që s'ja fali vetit. Kur prap, emrin tem po i shkruj se nuk mi me dalë për para. Këto dy fjali në tavolin ushqime dhe ishte larguar nga shtëpia. Pas shumë negociatave e binda të kthehet në shtëpi. Për hatër të djalit e të vajzës. Ja dha shbesën e shqiptarit kosovar se ajo ishte nga Tirana. Që s'ka me të ndodh asgjë. Dhe vendosa me thirr vjehrën, sepse on kisha filluar me dal nga banesa. Por djali e vajza më dhemshin, në dur të kuaj po i la. Dhe thira vjehrën që ndoshta do të zgjedhim ose gjejmë një zgjidhje. Një opsion që do të ishte i mirë për të dërë. Jo për tjetër, për ajo ishte ndarë nga burre, ose vjehri em. Dhe përvoja në këtë gjë, mendoja on që do të zgjidhet problemi, pa ndërhyrje të hyqmetit. Ajo erdhë. Unë hala kisha mundësi me hynë banesë,
dhe isha bo marak. Me ndëgju që ka po jankohet nënës e bia për mu. Edhe pse isha shumë i sigurt. Tira birrën, ja preva biletën dhe dola e mora në aeroport. E sola në shtëpi. Pasi erdha lëndyshja, nëse në mëngjes u dashke me shku në punë on. Edhe ato, mas pak minutash pas meje, në shkollë, edhe djali, edhe vajza. Edhe e disha që ato të dyja janë vetëm. Dhe sigurisht janë nisin muhabetit. Dhe on e lash duke i nxizu kasetën. Duke mendu se do fillojnë të qajnë halët në mes veti. Masanej, dikur të shkoj on në shtëpi, e ta siguraj në qizimin. Por dhe kisha frikë, mos e kanë zbulu. Dhe të ndëgjaj, mos rastësisht kanë hapë muhabetin. Dhe të marrë vesh, ma shumë, nga dy goja, që ka bisedojnë për mu. Ju tregoj të vërtetën, nuk ishte shumë kollaj me përmbajt vetën, që ka shkretajshin ato për mu. Po nejse, thash, janë lafe goje. Po kur janë esën për dashnor, të li fardjem, të zi, tork, tunezian e rozë. Ishte lidh kjo me ta dhe ishte betu që s'ka tjetër, për gjoja ishte vetëm e imja, dërsa kjo kishte dal me gjithkan, kishte bashum nga be. Kur shko zemër, me i badi shka keq e me shku me mshel, për një të përdal që jetën hala. Kurse vjehra e shkreta, dhe shqiptar i kish pas dashnor. Burra, bajeni veten e mos te jani kor me ju bo diçka keq grave, se janë si lule e djel. Ka plot sene që s'po i tregaj, se mos pe lexon aja që e ka bo, e kupton kush e ka shkru. Ju s'ja deni emrin me i kalzu se kam në arë torqet me marrëthu banesan. Kur desha, me vazhdu me fol me ta. Nuk desha me zgjat me inqizimin, ka qenë 5 orë. Dhe veç për dashnur. Po on, tu menu që ka me ba, diçka, para se me lan grujen. Ju kom hin dhom dyjave, edhe ja kom kalzu inqizimin. Edhe ato jënë me të e këqyrë njona tjetërën. Ishgruaja të kajt e sene. Thash, du me e kryat punën me të dyja juve dhe me ju hekë prej shpiz, mos me ju pa, ma kor. Po ato planu me njëherë se ishim su që ashtë. Ja kryvat punën të dyjave edhe në fond. Nëse dëshironi ta vazhdoj historin time deri në fond, bëjë një video në like. Dërsa, nëse nuk doni ta vazhdoj, atëherë bëjeni subscribe.